tonë do të shkojmë në Vlorë për takuar Jerola Ziaj që na pret atje. Dhe pse do të shkojmë në Vlorë? Sepse do të flasim, do të hapim këtë temën e monumenteve, të cilat kanë patur një reagim shumë të madh së fundmi, por janë disa në fakt në qytete të ndryshme të Shqipërisë, pak në Vlorë, janë monumente të cilat krijojnë një lloj situash ose krijojnë një lloj reagimi. Vlora ka monumentin e pavarësisë, për shembull, që është me flamurtarin atje gjithçka. Është edhe një monument aty ku gjendet edhe Jerola, i themi mirëmëngjes Jerolës, është monumenti Donikës Kastrioti, pra është përburuar në 2018, në 21 dhjetor të 2018-ës. Një farë kohe, zonja e parë, po themi, në fakt, e krujës. Atëre, Jerola, mirëmëngjes, dhe na tregu pak si është gjendur ky monument, apo Donika juaj atje midis Vlonjatëve, çfarë reagimesh kanë patur, si është pritur, është vlerësuar si monument apo jo? Pra, duam të dimë reagimin e njerëzve të thjeshtë që detyrimisht duhet të jenë specialistë. Kam qenë shumë herë në Vlorë, por ja do na tregoj Jerola më shumë. E në fakt, pikërisht ky bust ose kjo shtetore është vendosur ashtu sikurse edhe tia Ulona theksove në 21 dhjetor të vitit 2018 dhe ka qenë le të themi një bashkëorganizim i bashkisë së qytetit, i fondacionit Nermin Vlora Falaske dhe një sër donatorëve të cilët menduan të dërnin në bronzë zonjën e parë shqiptare Donikën edhe për shkak të faktit në Vlorë, duke qenë se ajo është me origjinë nga Kanina e Vlorës. Shtatori është e vendosur për balë ose pas pjesës së gjamisë qytetit, por do të shuaja direkt për balë saj, duke shënë se është për balë hyrje së monumentit të gjamisë së qytetit të Vlorës, një objekt kulti i cili daton që prej viteve 500. Në fakt, ky diskutim i cili bëhet tani më për cilësin e veprave të artit të cilat vendosen sheshe kryesore të Shqipërisë, qytete brenda në fakt teritorit Shqipërisë dhe jashtë, ti ka qenë edhe një objekt diskutimi në nivele më të vogla, pikërisht në Vlorë, kur është vendosur pikërisht kjo shtatore. Kjo për shkak faktit që edhe pse nga koha nuk ekzistojnë fotografi origjinale të Donika Kastriotit apo le të themi pikturat asaj kohe mund të na japin pak më shumë orientim rreth pamjes së saj. Megjithatë, në të gjitha librat e historisë ajo përshkruhej si një zonjë me tipare fytyre shumë elegante, edhe sigurisht një prej personazheve e cila spikaste për klasin. Kjo është në fakt një vepër e një skulptori të njohur Vlonjat, i cili sot është 84 vjeç, Skënder Tela, dhe që është vepra e tij e 50, le të themi, duke qenë se kariera e tij nisi nga viti që prej viteve 60 dhe ka le të themi shumë objekte të vendosura kryesisht me tematikë historike. Nëse mundesh, mund të spostohesh pak nga kamera, ne shikojmë shumë qartë në fakt gjithsesi, por mund të ja e mbajmë full screen për ta kuptuar tamam se për çfarë po flasim. Pra ti po thua Jerola që edhe në qytetin e Vlorës pamja e kësaj shtatoreje ka qenë objekt diskutimesh, pra nuk ka kaluar pa u vënë re. Po themi, tash ti thua është një skulptor i vjetër, veteran, por realisht, me thënë drejtën, pavarësisht gjithave, duket që ajo gjëja sikur s'është në ato standardet e estetikës. Mua më duket pak si Teta Olga, për të thënë vërtetën, më shumë se sa Teta Olga në tushëmish po bën kërdin, qëse se ke bën re. Pamja e fytyrës së saj, sytë më dhe një hunda që nuk është në parametrat e duhur, por edhe asimetria në pjesën e bustit, nuk e di se sa të mundur e keni të dalonë. Ma më kujton pak një personaj që quhet Chucky nga filmat horror. Me thënë drejtën, ka një lloj vështrimi çaki që në proporcion me trupin edhe një asimetri e përgjithshme, në fakt bërish atëret kishte edhe shumë diskutime. Ne e quajmë fat që minimalisht nuk është e shkruar se kush është e derdhur në statuj bronzi. Edhe kjo është një prej atyre të paktën gjërave që mund të krenohemi sepse njerëzit kalojnë këtu dhe nuk e din kush është dhe mund të mos e prishim në këtë mënyrë. Pra edhe një herë ku ndodhet kjo? Ku ndodhet kjo statujë? Pranë gjamisë të Vlorës. Është përballë me hyrjen në gjamisë të qytetit, Aulona që e një qytetin fort mirë është në krah të shkollës nr. 1 ose ish bibliotekës së qytetit. Është në qendër, është aty ku le të themi është një trekëndësh mes bibliotekës së qytetit, të shtëpisë së Beut dhe xhamisë. Ose ne nuk marrim vesh sepse duhet kemi parasysh një gjë. Unë them unë e kuptoj e vë veten pak dhe në pozitën e po patjetër e vë veten në pozitën e një artisti. Ai ashtu e mendon,
ashtu e bën në fund fundit, kush jemi ne që ta gjykojmë atë? Ashtu erdhi furnizimi. Jo, ka një gjë që diskutohet. Po prap, ai ti mund mendosh të bësh çfarë të duash në studion tënd dhe në shtëpinë tënde. Por nëse ti do të vendosësh në një shesh të qytetit, një figurë historike, pastaj do duhet që të përmbushim ca, të bien dakord se ajo është e gjithë, nuk është vetëm me antizin e nëmbër. Shumë e drejtë. Shumë faleminderit Erola Ziajn, Vlor Praj që na ndihmon ta hapim këtë temë zotëri.